Pas denoncimit në Ora News për shfrytëzim të paligjshëm të lumit në Vlorë, pezullohen punimet në ndërtimin e rrugës në nënhetim 2 kompani, fituesit e tenderit dhe zbatuesit. Teatri kombëtar do të shembet dhe do të ndërtohet me koncesion me partneritet publik-privat. Kryeministri Rama replikon me ndrenikën, prezantohet projekti. Lulzim Basha i përgjigjet akuzave të Ramës për financimin nga Rusia, i kërkon të pres me qetësi hetimet. Berisha shmang përgjigjen, akuzon kryeministrin për drogën. 8 ekspertë Euralius do të mbërrijnë në Shqipëri për zbatimin e reformës në drejtësi. Kolegji i Apelimit shkarkon komisionerin publik për shkelje disiplinore. Silvio Berlusconi parashikon krizë politike në Itali, fton palët të bashkëpunojnë për të formuar qeverinë e re. Numri 2 i Partisë Demokratike Martina deklarohet i prerë, do të qëndrojmë në opozitë. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Puna për rrugën e lumit të Vlorës është pezulluar pasi firma bullgare që ka fituar tenderin për ndërtimin e lotit të parë dhe nën kontraktorët shqiptar janë në hetim. Prokuroria e Vlorës po jeton ato për shfrytëzim të paligjshëm të basenit të lumit të Vjosës, fenomeni denoncuar dhe i faktuar nga kamerat e Ora News. Puna për rehabilitimin e rrugës lumit të Vlorës është pezulluar 6 muaj pas nisjes. Kompania bullgare që fitoi edhe tenderin për lotin e parë dhe nën kontraktorët shqiptar janë në hetim nga Prokuroria e Vlorës për shfrytëzim të paligjshëm të basenit të lumit Vjos. Këto pamje të publikuara nga Ora News zbuluan skandalin e shfrytëzimit pa kriter të basenit të lumit të Shushicës dhe vu në lëvizje agjencitë ligjzbatuese në Vlorë. Organet ligjzbatuese nëpërmjet fakteve të vënë në dispozicion nga Ora News ka nisur procedimin penal për firmën Automagjistrali Teknomor dhe të gjithë nën kontraktorët shqiptar. Aktualisht të gjitha mjetet e firmës Arifa janë të rreshur nga tereni dhe puna është pezulluar. Në të gjithë gjatësinë e rrugës nuk punohet pasi zhavori me cilin shtrohet baza e lotit të parë nxirrej në shkelje të ligjit, siç konfirmon kjo shkresë zyrtare e Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Brenda lumit këtë të hënë nuk ka asnjë fadrom, ndryshe nga pak kohë më parë ku ekskavatorët e firmës Arifa i SHPK, nën kontraktore për lotin e parë, gërmonin deri afër urës së Drashovicës. Këto pamje janë regjistruar për disa ditë me radhë në fund të vitit 2017 dhe fillim vitin 2018, rroshin vëmendjen e agjencive ligjzbatuese në Vlorë, të cilat pas verifikimeve të fakteve kanë regjistruar procedimin penal. Për rrugën u zhvillua një tender ndërkombëtar, por zbatuesit e projektit me vlerë rreth 2 miliard lekë janë vetëm shqiptar që duket se zgjodhen rrugën më të shkurtër për të ndërtuar një vepër të rëndësishme infrastrukturore për mira banor të lumit të Vlorës. Misioni Europian i asistencës ligjore Euralius do të sjellë në Tiranë ekipin e ri të ekspertëve që do të punojnë ngushtë për implementimin e ligjeve të reformës në drejtësi. Ekspertët do të jenë 8 dhe do të punojnë në Shqipëri për një periudhë 36 mujore, duke asistuar në fusha të ndryshme për të rritur transparencën dhe besimin e publikut tek sistemi i drejtësisë. Euralius do të sjellë në Shqipëri ekipin e ri me 8 eksperta fatgjatë me misionin për konsolidimin e reformës në drejtësi në Shqipëri. Objektivi kryesor i misionit Euralius 5 është të forcojë pavarësinë, transparencën, eficiencën, llogaridhënien dhe besimin e publikut tek sistemi i drejtësisë në Shqipëri. Ky projekt do të fillojë me 1 prill dhe do të zgjasë për 36 muaj deri në vitin 2021. Një nga ekspertët që do të rekrutohet është lideri i skuadrës, detyra e të cilit do të jetë përgjegjës për menaxhimin dhe arritjen e rezultateve. Gjithashtu do të asistojë punën e Parlamentit dhe Ministrisë së Drejtësisë. 2 ekspertë do të asistojnë institucionet qeverisëse të sistemit të drejtësisë, specifikisht për zhvillimin e karrierës së prokurorëve dhe gjyqtarëve, si dhe hetimet disiplinore ndaj tyre. Një ekspert do të merret me drejtësinë penale dhe menaxhimin e zyrës së gjykatës dhe prokurorisë, duke përfshirë riorganizimin e tyre siç e kërkon ligji. Një ekspert IT që do të asistojë platformën digjitale të sistemit të drejtësisë. Një ekspert për trajnimin e zyrës së prokurorisë, i cili do të mbështesë shkollën e magjistraturës, si dhe krijimin e strukturave të brendshme funksionale brenda institucioneve të drejtësisë së re. Një ekspert për të drejtën civile, duke përfshirë dhe të drejtën e pronës, i cili do të ndihmojë departamentin e kodifikimit të ministrisë për të ndërtuar kapacitetet në fushën e së drejtës civile, dhe një drejtues i zyrës administrimit. Këta 8 ekspertë do të jenë ekipi i ri i misionit Euralius 5, që do të monitorojë nga afër reformën në drejtësi. Kolegji i Apelimit ka shkarkuar komisionerin publik Erald Saraçin nga detyra. Ky është vendimi i parë për emrat e miratuar në institucionet e reja të drejtësisë shqiptare, ndërsa dosja ndaj tij u paraqit prej operacionit ndërkombëtar të monitorimit me 3 shkelje.
Pas vendimit, Saraçi u shpreh se do të apelojë atë duke e cilësuar të padrejtë. Kolegji i apelimit ka vendosur shkarkimin e parë të zgjedhurve në institucionet e reja të drejtësisë. Togat e zeza vendosën lirimin nga detyrat komisionerit publik Herald Saraçi, i akuzuar për shkelje disiplinore në të paktën 3 raste dhe nuk ka bashkëpunuar me kolegun e tij Florian Ballhysa. Kërkesa për procedimin disiplinor ndaj tij është ndërmarrë prej operacionit ndërkombëtar të monitorimit. ONM-ja ka pretenduar se Saraçi nuk i është përgjigjur kërkesave. Ndikim i papërshtatshëm në ushtrimin e detyrës të një antari tjetër. Mos përmbushje e pa justifikuar, e qëllimshme, përsëritur, përkatësisht të funksioneve të tij, shkelje e rregullave të sjelljes në marrëdhënie me anëtarët e institucionit të rivlerësimit, vonesa dhe zvarritje të përsëritura dhe të pa justifikuara të veprime procedurale gjatë ushtrimit të funksionit. Në përfundim, kreu i trupës gjykuese Sokol Çomo deklaroi vendimin. Vetëm një masë e përshtatshme disiplinore që i përgjigjet rëndësisë së shkeljeve disiplinore është shkarkimi nga detyra. Vetë Saraçi në përfundim të seancës e ka konsideruar të padrejtë vendimin. Unë kam qenë i përfshirë në procesin e rekrutimeve të gjithë punonjësve të vetingut. Në këtë proces e rekrutimi, komiteti ad hoc pranon njerëzit në punë, pranon punonjësit në punë. Dhe ky komitet ka një kompetencë, pranimin në punë. Nuk e ka as mbledhja e gjyqtarëve të kolegjit apelimit, nuk e ka as mbledhja e komisionerëve publik. Unë kam respektu ligjin si antar i komitetit ad hoc. Nëse kanë dash që të veprojnë përmbi ligjin, kanë vepru si kanë dash vetë. Po unë do të ndjek rrugët ligjore, gjithë rrugët ligjore, unë s'mund ta pranoj. Komisioneri publik është pjesë e institucioneve të reja të drejtësisë, si një strukturë që kalon në veting prokurorët dhe gjykatësit. Një projekt danez për teatrin e ri dhe vendosmëria për të shembur ekzistuesin ka qenë pjesë e prezantimit të projektit të ri për cilin është kujdesur vetë kryeministri Rama. Përballë aktorëve ku munguan kryesisht ata që e kanë kundërshtuar vendimin për shëmbjen e teatrit aktual, kreu i qeverisë ironizoi ata që kanë dalë në protesta dhe ka premtuar se teatri i ri do të ndërtohet brenda 3 viteve në partneritet publik-privat. Kryeministri Rama nuk tërhiqet nga projekti për ndërtimin e një teatri të ri kombëtar në vend të atij ekzistues. Në kulmin e debatit dhe kur një pjesë e artistëve e kanë kundërshtuar këtë vendim, kryeministri ka bërë publik projektin në një sallë ku munguan zërat e aktorëve që kanë dalë kundër edhe pse në sallë përballë kreut të qeverisë ishin ulur pak prej tyre. Sipas Ramës, godina e teatrit të ri nuk do të ketë kull, por do të jetë një objekt që do t'i rikthejë dinjitetin aktorëve dhe qytetit, dhe pse sipas tij nuk ka asgjë të keqe dhe nëse ka kull. Nuk është një teatr me kull, po nuk do ishte asnjë mëkat edhe po të ishte nën kull. Nga 3000 metra katror rënoja që sot keni në dispozicion, do të keni 9000 metra katror në dispozicion. Ku nga hapësira të pa përshkrueshme, sepse janë realisht poshtruese për artistët. Janë poshtruese për dinjitetin e çdo kujt që mund të thotë vetes artist. Projekti është kundërshtuar ashpër nga disa aktorë që nuk ishin të pranishëm gjatë prezantimit të tij, por edhe pse nuk i kishte përballë, Rama e kishte një mesazh edhe për ta. Do të ketë edhe hapësirën e yjeve të shuar dhe yjeve të pashuar të historisë teatrit kombëtar. Kush sot del dhe bën protesta që mos prishet godina, do duhet mendoj se si të lër yllin e vet aty, se godinës nuk ka absolutisht çfarë i bën. Projekti i cili u prezantua nga arkitekti danez bashkëkohor Bjarke Ingels do të kalojë në parlament me ligj të veçantë, pasi ai do të ndërtohet në partneritet Bashkia e Tiranës dhe sipërmarrjes private. Arkitekti danez ka përashtruar idenë e tij të shtrirë një hapësirë prej 9000 metra shkatror me 4 salla. Risi për artdashësit do të jenë shfaqjet me qiell të hapur në sallën e improvisuar në terracën e ndërtesës, ndërsa salla kryesore do të presë 620 spektatorë. Pjesë të projektit do të jenë edhe 2 salla të tjera të tipit black box. Derisa të ndërtohet, teatri i ri, aktorët do të mund të japin shfaqje në 2 sallat e qendrës multifunksionale Turbina. Sipas kryeministrit Rama, Turbina nuk është zëvendësuese e përhershme, por alternativ derisa të ndërtohet teatri i ri. Disa artistë dolën hapur kundër prishjes së teatrit ekzistues, duke aluduar se në vend të tij do të ndërtoheshin kulla. Ata kërkuan rindërtimin e teatrit ekzistues, gjë që nuk u pranua nga ministra Kumbaro, as nga Bashkia e Tiranës dhe as nga kryeministri Edi Rama.
I vetmi aktor që qëndroi për 51 minuta përballë Ramës, edhe pse e kishte kundërshtuar projektin e prishjes së teatrit kombëtar ekzistues, ishte artisti i madh Robert Ndrenika. Ashtu si aktorët e tjerë, Ndrenika nuk ka ndërhyrë gjatë fjalës së kryeministrit dhe as gjatë prezantimit të projektit nga arkitekti danez. Por i kontaktuar nga Ora News pas këtij prezantimi, Ndrenika pretendoi se nuk ishte lejuar të ndërhynte për të pyetur, edhe pse nga kamerat kjo ishte e pamundur të fokusohej për shkak se aktiviteti ishte me regji qendrore. Për Ora News, Ndrenika deklaroi se projekti ishte si një kartolinë e bukur dhe se kundërshtonte kategorikisht faktin që qeveria kishte vendosur ta ndërtonte këtë në partneritet publik-privat. Sipas Ndrenikës, kryeministri nuk kishte ftuar asnjë nga kundërshtarët e këtij vendimi. Dhe ne do të vijmë të flasim për të njëjtën çështje. Dua t'ju uroj mirëseardhjen në zotit Kastriot Shipi, regjisor, njëkohësisht bashkëkryetari i Sindikatës Artistëve të Skenës dhe Ekranit. Mirëseardhjen. Vetëm një saktësim, antar kryesie, jo bashkëkryetar, ka një kryetar që është zoti Aler Çeloli. Faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe ju që erdhët. Zoti Shipi, me sa duket ndodhi ajo që ju kishit paralajmëruar, çka do të thotë godina, do zbatohet një projekt që përgjysmon truallin e teatrit kombëtar, por njëkohësisht e humbet edhe identitetin. Ju vazhdoni të qëndroni këtij pretendimi apo pas këtij prezantimi keni ndryshuar mendim? Jo, unë jam thjesht më i qartë, po besoj që duhet jenë më të qartë tani edhe kolegët edhe publiku, që është ajo që kemi thënë që në fillim. Çështja nuk është pse kjo formë projekti dhe pse ky arkitekt, po çfarë i është kërkuar këtij arkitekti? Këtij arkitekti i është kërkuar të bëjë një ndërtesë që nuk ka lidhje me të vjetrën. Pra, i është kërkuar të bëjë një gjë të re, që mund të ishte e bukur kudo në çdo pjesë të Tiranës, por jo aty ku është trualli mitik i teatrit kombëtar dhe është vendimja e gjithë institucioneve të artit skenik shqiptar, përfshirë dhe lidhjen e shkrimtarëve. Çfarë ju bëri përshtypje sot gjatë prezantimit të projektit nga kryeministri? Të them drejtën, nuk pata asnjë befasi, e dija që njerëzit e thirrur atje do të përdoreshin si dekor, nuk do të lejoheshin të flisnin. Natyrisht vjen shumë keq që nuk është respektuar kolegu i nderuar Robert Ndrenika dhe cili do tjetër që ka dashur fjalën, qoftë edhe për 30 sekonda, qoftë edhe për respekt për faktin që e ke thirrur, mbasi të ka dëgjuar, se zoti kryeministri e mori fjalën 2 herë, foli arkitektin mes, pra njerëzit që të respektojnë dhe të dëgjojnë 1 orë, mund të dëgjosh 30 sekonda. Batuta e kryeministrit ika unë se kam punë të tjera, kam përshtypjen që ishte thyese për të gjithë ata që ishin auditorë. Po fakti që u bë ky lloj takimi, ky lloj prezantimi vetëm në prezencë të disa autoriteteve ose të përzgjedhurve nga ana e kryeministrisë, nuk ishte ndoshta një detyrim moral ndaj atyre që kanë kërkuar transparencë vazhdimisht dhe kanë dalë në protesta për këtë projekt? Po qeveria dhe bashkia vetëm transparencë nuk kanë ndërmend të bëjnë, sepse që të bënin transparencë do ta kishin filluar me faktin që nuk është fakt se nuk ka ndodhur, po me arsyetimin pse erdhën në pikën që vendosin që ta shembin. Në qoftë se do flasim për procedurë të rregullt ligjore, duhej më parë të ishte bërë një studim i cili të kishte konkluduar që kjo ndërtesë nuk mund të restaurohet, nuk mund të mbahet. Kjo nuk është. Nga ana tjetër, deri dje është pretenduar që nuk ekziston fare projekti. Ministria e Kulturës jo më lart se përpara një jave ka kthyer përgjigje zyrtare për Komisionin Parlamentar për Edukimin që mbulon çështjet e kulturës, duke thënë që nuk ka as studim fizibiliteti, pra studim të llogaritjes së kostove të ndërtimit, as projekt. Përpara 2 javësh, kryetari i bashkisë tha që kemi vetëm një propozim. Sot del që ka projekt. E gjitha është në mungesë të plotë të transparencës. Kush e gjeti këtë arkitekt? Çfarë ju kërkua? Një arkitekt i famshëm thotë asnjë projekt nuk del më i mirë se sa porositësi e tij. Porositësi në këtë rast është shteti shqiptar. Nëse ti i kërkon të bëj një sallë në formë kubi, arkitekti do ta bëjë në formë kubi, sa arkitekti dëshiron që të fitojë projektin. Kjo është normale. Zoti Çipi, si mendoni më tej se do të vazhdoj kjo histori? Çfarë do të ndodhë? Unë e kam thënë në mënyrë të përsëritur, e kam thënë edhe sot edhe kam një muaj që e them, po sigurisht që ky debat në një pikë ka drejt zoti Rama ka filluar para 20 vjetësh dhe me që e përmendi zoti Rama, mund të rikthem duke thënë që edhe në rastet e tjera që teatri ka qenë i kërcënuar në vitin 1998, 2000 dhe 2002 e kanë shpëtuar qytetarët, të cilët kanë sensibilizuar instancat vendimarrëse dhe politikë bërëse. Edhe sot po e them nga kjo studi e respektuar, teatrin do ta shpëtojnë qytetarët. Si do ta shpëtojnë? Duke bërë reagimin që duhet bëjnë qytetarët, të ushtrojnë trysnim mbi qeverinë, të kërkojnë transparencë, të kërkojnë që po patjetër duhet të ketë një organizim qytetar. Duhet që të hidhen opsionet në tavolinë, jo në mënyrë a priori qeveria të vendosi që ky është arkitekti, ky është projekti, kjo është edhe forma e financimit, pra me partneritet publik-privat, pa ditur se sa janë kostot dhe duke shpërfillur historinë dhe vullnetin e qytetarëve.
Ajo që më gëzon mua është që ndërkohë që unë vija për në studion tuaj nga një studio tjetër televizive, pash një mesazh të Ylli Banjanit, që është një personazh publik, i cili fliste me forcë, me argumentin që teatri nuk është i artistëve, por është i qytetarëve. Në këtë kuptim ai ka shumë të drejtë, unë jam një nga njerëzit që e kanë përkrahur këtë ide prej fillimit. Gjithashtu mora një mesazh tjetër që një njerëz që nuk është artist, që është personazh që mund të quhet mirëfilli i shoqërisë civile, sapo kanë ndërmarrë nismën për një peticion, peticioni është tashmë online në faqen avaz.org, ku kërkohet qartësisht ndalimi i koncesionit mbi truallin e teatrit kombëtar. Pra, janë shenja shumë pozitive që shoqëria civile po merr, si thuaç, flamurin e kësaj lufte, nuk po e le artistëve, dhe artistët për këtë duhet gëzohen. Nuk duhet shqetësohen se po humbasin protagonizmin. Megjithatë, ajo çka ka ndodhur është se artistët fillimisht u shfaqën të bashkuar dhe tani jeni të përçar. Ajsa shohim vetëm individ që japin deklarata apo intervista në studio televizive. Shiko, unë përmenda tre përplasje që kanë ndodhur për të njëjtën tempo thuajse, me një ndryshim të vogël që në vitin 2000 diskutohej ligji, po ligji ishte konceptuar për të shkatruar teatrin. Në 98 ka pasur një mbyllje me urdhër nga ish ministri i kulturës Edi Rama të sallës, me pretendimin që salla është e rrezikshme për zjarrin dhe shembjen. Dhe në vitin 2002 është bërë një propozim identik me këtë që është sot, vetëm se nuk përdori këtë terminologji, nuk thuhej partneritet publik-privat, por ishte njëjta gjë. Pra, në të tre këto raste, asnjëherë artistët nuk kanë qenë 100%. Unë nuk e di pse mediat pyesin vazhdimisht dhe kërkojnë që 100% e artistëve të jenë në një mendje. Asnjë komunitet nuk është kaq. Na ka mbaruar dhe koha, vetëm shkurtimisht dhe diçka të fundit. Po, a ju ka bërë ndoshta të mbyllni gojën, në thonjë fakti që një pjesë e mirë e juaj artistëve kanë marrë projekte sa në bashki, sa në Ministrinë e Kulturës? Do të thotë që unë kam marrë njërin nga projektet për shembull. Pse duhet ta mbyll gojën? Unë atë që besoj, pjesa tjetër që janë bashkuar dhe që nuk po kundërshtojnë. Kam këto bindje, jo sepse kërkoja të merrja një projekt. Unë mund të marr 20 projekte në Ministrinë e Kulturës edhe 30 projekte në bashki dhe unë prapë mendoj që ai teatër nuk duhet shembet. Në sensin që nuk duhet të tjetërsohet, që të kuptohemi, se nuk është se po them që duhet rrim ato mure me atë gjendje teknike që ka. Nuk duhet të humbas identitetin. Zoti Çepi, faleminderit që ishit në studion e Radio Televizionit Ora News. Faleminderit. Ndërkohë, do të vjojmë të flasim për të tjera çështje të ditës. Lulzim Basha i është përgjigjur thirrjes së kryeministrit Rama për të dëshmuar në prokurori për çështjen e lobimit nga selia blu pas mbledhjes së grupit. Kreu Demokrat tha se as ulurimat e Ramës dhe as dëshpërimi i Ballës nuk e heqin dot vëmendjen nga kokaina, por duhet presim rezultatin e hetimit nga FBI-a për këtë çështje. Shpifje që synojnë tërheqjen e vëmendjes nga probleme të thella që po kalon vendi. I ka quajtur kryetari i opozitës Lulzim Basha akuzat e Partisë Socialiste për çështjen e kontratave të lobimit. Në fund të mbledhjes së Partisë Demokratike, Basha tha dy arsye pse qeveria është fokusuar në luftë kundër opozitës. Partia Demokratike i ka bërë të qarta si drita e diellit të gjitha aspektet financiare dhe zgjedhore të saj. Dhe gjithçka ka dalë në përputhje me ligjin. As ulërimat e Edi Ramës, as dëshpërimi i Taulant Ballës nuk mund ta heqin vëmendjen nga fakti se përmes një takimi sekret ditën e premte në një spital në kombinat dhe përmes mekanizmave tjerë korruptiv po përgatiten dy mënyrë të mëdha. Sabotimi total i jetimeve të kokainës Maminasit dhe lirimi i Sajmir Tahirit. Basha tha se ishte Partia Demokratike ajo që muaj më parë inkurajoi prokurorin të hetojë çështjen e kontratave të lobimit. Ju kujtoj se kemi qenë net para që kemi kërkuar verifikimin nga prokuroria, të presë Edi Rama verifikimin nga prokuroria. Dje na doli një lajm që po verifiko ka dhe FBI-a. Kur verifikon FBI-a, zakonisht nuk e din as presidenti i Amerikës, po këtu doli, në qoftë se është ashtu të presim hetimin. Pse ngutet? Të presim rezultatet e hetimit. Ish kryeministri Sali Berisha deri më sot ka qëndruar jashtë debatit për çështjen e lobimit, por kur u pyet nga media, edhe ai mendon si kryetari Lulzim Basha. Edi Rama përpiqet që të tymnojë këto zhvillime, të cilat shumë shpejt do të shënojnë fundin e karrierës tij si Noriega i Ballkanit, Noriega i Europës. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike u mblodh për të diskutuar për agjendën e seancës parlamentare të sejntës, ku është parashikuar interpelancë me kryeministrin për heqjen e qytetarëve nga ndihma ekonomike. Ndërkohë sot janë bërë 6 muaj nga formimi i qeverisë, ndërsa kryetari i opozitës tha se Rama ja doli të certifikojë Shqipërinë si Kolumbinë e dytë.
Për të folur për çështjen e lobimit për redaksionin politik të opozitës, pas pak do të jemi në studio me deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Rudina Ajdari. Ndërkohë do të vjojmë të mbetemi te kjo çështje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është përfshirë nga debate në lidhje me një hetim që kërkoi numri 2 i këtij institucioni në lidhje me kontratën e lobimit të Partisë Demokratike. Denar Biba kërkoi hetim të thellë, ndërsa më vonë institucioni KQZ-s i kërkoi partive të deklarojnë burimet e financimit deri në 31 mars, ndryshe do të përballen me gjoba. Debati për kontratat e lobimit të PD-s përfshiu edhe mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ishte nën kryetari Denar Biba, ai që i bëri apel KQZ-s të thellojë hetimin për këtë çështje. Por për kreun e KQZ-s, Denar Biba ka kërkuar vetëm gjop ndaj Partisë Demokratike dhe jo hetim të mëtejshëm. Po që komisioni duhet vërtet të thellohet në lidhje me këtë, në fundit ky është detyra e funksionit. Në fakt ju atëherë propozuat 30% gjop. Po, ka qenë propozimi ju. Propozove që penaliteti ndaj asaj partie ishte shumë herë më i rëndë nga çu vendos nga komisioni. Nuk u mor parasysh propozimi im, po nuk ishte kjo ajo që duhet vërtet. Por pas mbledhjes, institucioni i KQZ-s i kujtoi partive politike datën 31 mars, që është afati i fundit për të dorëzuar raportet vjetore financiare të 2017-s, duke paralajmëruar gjoba në rast se afati tejkalohej. Ju kujtojmë partive politike të regjistruara në gjykatën e rrethit gjyqësor të Tiranës detyrimin për depozituar raportet financiare vjetore të vitit 2017 brenda datës 31 mars 2018. Shkelja e afateve të dorëzimit të raportit financiar në kohën e duhur dënohet me gjobë nga 50.000 deri në 100.000 lekë. Prej disa ditësh dy partitë kryesore PD dhe PS po replikojnë në distancë në lidhje me një të ashtu quajtur skandal të lobimit të fushatës së PD-s. Si kryeministri Rama, edhe Partia Socialiste kanë kërkuar zbardhjen dhe deklarimin e Lulzim Bashës para prokurorisë. Një javë pas zgjedhjeve, kriza në Itali duket se të paktën për momentin nuk ka zgjidhje. Partia Demokratike Matteo Renzi ju përgjigj negativisht një ftesë të kreut të Forca Italia Silvio Berlusconi, i cili dha alarmin se moskrijimi i qeverisë e fuste të ardhmen e vendit në rrezik. Por numri 2 i Partisë Demokratike Martina deklaroi prerë se partia që ai drejton do të vijojë të qëndrojë në opozitë. Krijimi një qeverie koalicioni në Itali duket të paktën për momentin e pamundur. Partia Demokratike e Matteo Renzit ju përgjigj negativisht ftesës së kreut të Forca Italias, Silvio Berlusconit. Kavalieri e drejtoi apelin në emër të demokracisë që sipas tij po vihet në rrezik të madh, duke mos e ngritur qeverinë e re, madje duke mos hezituar të kërcënojë me zhvillimin e zgjedhjeve të reja. Bashkëpunoni në krijimin e qeverisë së re ose ardhmja demokratike e vendit vihet në rrezik. Bashkohuni me koalicionin e së djathtës e na ndihmoni të krijojmë qeverinë e re. Në rast të kundërt, koalicioni i djathtë do të kërkojë zhvillimin e zgjedhjeve të reja, që do të ishte një sinjal i keq për demokracinë në vend, duke e futur në një rrugë të vështirë të pasgjidhshme. Por edhe një herë tjetër, Partia Demokratike pas një mbledhje urgjente të kryesisë i ka mbyllur derën një koalicioni të tillë, duke i treguar madje Berlusconit se me forcë politike mund të bëjë koalicion për të qeverisur dhe që sipas Mauricio Martina mund të jetë Lega Nord që ka marrë shumicën brenda koalicionit të djathtë ose me lëvizjen pesëyjet, ndërsa vetë Partia Demokratike do të qëndrojë në opozitë. Humbja jonë në këto zgjedhje që e thellë, respektojmë forcat politike që i fituan zgjedhjet, të cilëve u takon dhe krijimi i qeverisë së re. Partia Demokratike do të jetë në opozitë, respektojmë votën e të gjithë italianëve e do të jemi koherent ndaj rezultatit të zgjedhjeve. Në këtë mënyrë, zëvendësi i Matteo Renzit ka treguar se do të ndjekë të njëjtën linjë me atë të ish kryeministrit dhe se nuk ka ndërmend të ndryshojë kursin politik dhe as të bëhet pjesë ndonjë koalicioni qeverisës. Vetë Renzi pas mbledhjes deklaroi se nuk do të pranojë kurrë që Partia Demokratike të jetë paterica qeverisëse për forcat e tjera politike. Ministri i Brendshëm i Gjermanisë do të ndërmarrë masa për të përshpejtuar procedurat për azilin dhe dëbimin e refugjatëve. Sipas tij, Gjermania do të mbetet një vend i hapur, por siguria e qytetarëve është prioritet për shtetin, ndërkohë Partia Socialdemokrate kërkon një politikë të re për refugjatët. Gjermania do të hartojë një plan për procedura më të shpejta për azilin dhe dëbimet. Kështu është shprehur kreu i Unionit Kristian Socialist Horst Seehofer, i caktuar të shërbejë si ministër i brendshëm në qeverinë e re të Angela Merkel, në një intervistë për gazetën Bild am Sonntag.
Numri I ri adhesimeve duhet të rritë ndjeshëm dhe ne duhet të jemi më të ashpër sidomos kundrejt kriminalëve dhe personave të rrezikshëm në radhët e azil kërkuesve. Toleranca ndaj shkelësve të ligjit do të jetë zero. Duam të mbetemi një vend kozmopolit dhe liberal, por kur bëhet fjalë për mbrojtjen e qytetarëve, na duhet një shtet I fortë. Unë do të kujdesem për këtë. Në anën tjetër, zëvendës kryetarja e Partisë Social-Demokrate Manuela Shvesig I kërkoi partisë së saj të diskutojë hapur për mungesat në integrimin e refugjatëve. Ne të gjithë duhet të pranojmë se duhet ta zhvillojmë debatin mbi kufijt real të integrimit në mënyrë më të sinqertë, pa e shtruar për diskutim pranimin e refugjatëve, u shpreh zëvendës kryetarja për gazetën Velta Sondag. Banka e Shqipërisë qeli javën e paras për vitin 2018 me moton paraja të shtëmbjellësh do të korrësh. Guvernatori I Bankës së Shqipërisë Gent Sejko tha se aktivitetet që organizohen gjatë kësaj jave synojnë të tërheqin vëmendjen e të rinjve dhe fëmijëve në lidhje me rëndësinë e paras. Kryetari I shoqatës së bankave tha se gjithçka nis me një edukim të duhur financiar. Shtëmbjellësh do korrësh. Kjo ka qenë motoja për vitin 2018 e javës së parasë e organizuar nga Banka e Shqipërisë. Guvernatori Gent Sejko shpreh se kjo nismë kërkon të tërheqë vëmendjen e të rinjve dhe fëmijëve mbi domethënien e financave personale. Kjo bëhet me vetmin qëllim për të rritur kulturën financiare, për të menaxhuar më mirë financat personale, për të pasur një përshtatje më të mirë me aktivitetet ekonomike, me situatën ekonomike. Kryetari I shoqatës së bankave e cilësoi edukimin financiar bazë për zhvillimin ekonomik. 12 deri në 18 mars 2018 njihet në mbar botën si java e paras, e cila këtë vit festohet në më shumë se 135 shtete. Ullet papunësia në vend duke arritur në nivelin më të ullët në 3 vitet e fundit. Sipas të dhënave të Instatit, pavarësisht uljes në total të nivelit papunësisë, shqetësim mbetet punësimi të rinjve të moshës 15 deri në 29 vjeç. Ndërkohë në bazë të qyteteve Vlora dhe Lezhë renditen si qytetet me papunësinë më të lartë, të ndjekur më pas nga Tirana, Berati dhe Fieri. Niveli I papunësisë për kategorinë e të rinjve ka qenë më I lartë edhe për 3 mujorin e fundit të 2017-s. Të dhënat e Instat tregojnë se në total niveli I papunësisë është ulur, duke arritur shifrën më të ulët në 4 vite. Ndërkohë në bazë vjetore, niveli I papunësisë për 2017 është 13.7% nga 15.3% që ishte për 2016. E megjithatë, pavarësisht kësaj, kategoria 15 deri 29 vjeç ka nivelin më të lartë të papunëve, me rreth 24.6%, edhe pse krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë papunësia tek të rinjt është ulur, sërish ata mbeten kategoria më problematike. Qyteti bregdetar I Vlorës rezulton me nivelin më të lartë të papunëve në vend, e ndjekur më pas nga Lezhë, Tirana, Fieri dhe Berati. Në bazë të gjinisë, meshkujt rezultojnë me numrin më të lartë të papunëve, krahasuar me femrat. Shkalla zyrtare e papunësisë për meshkujt është 13.7% dhe për femrat 12.9%, por cilët sektor dhan kontributin kryesor në uljen e nivelit të papunësisë në total. Sipas Instat, ritmi vjetor I rritjes së punësimit sipas sektorëve kryesor të ekonomisë është 8.4% në sektorin e shërbimeve dhe 7.3% në sektorin e industrisë, ndërsa u konstatua një rënje e punësimit në sektorin e bujqësisë. Elbasani, Fieri dhe Kuksi rezultojnë qytetet me numrin më të lartë të punësuarve në bujqësi. Në sektorin e industrisë, peshën kryesore të punësuarve e mban Durrësi, Tirana dhe Vlora. Një vajzë rreth 17 vjeçe po trajtohet në spitalin e traumës dhe 9 të tjerë në spitalet e Beratit dhe Çorovodës pasi mbetën të plagosur në një aksident rrugor. Mjeti I furgon që I transportonte drejt shkollës doli nga rruga dhe u përmbys në një zonë të thepisur. Mjekët thanë se të gjithë nxënësit janë jashtë rrezikut për jetën dhe nën kujdes mjekësor. Në mbrëmje, presidenti Meta vizitoi nxënësit e aksidentuar në spitalin e traumës duke I uruar shërim të shpejtë. 10 nxënës mbetën të plagosur në skrapar pasi mikrobusi që po I transportonte drejt shkollës së Çorovodës doli nga rruga, u përmbys dhe përfundoi rreth 20 metra poshtë saj, siç tregojnë edhe këto pamje. Aksidenti u shënua rreth orës 7:35 minuta në një kohë kur në mjetin me targa AA 445 KE udhëtoni rreth 15 nxënës të moshës nga 14 deri në 18 vjeç nga fshatrat Buzuqe e Orizaj. 9 prej nxënësve morën trajtim mjekësor pranë spitaleve të Çorovodës dhe Beratit, ndërsa një vajzë rreth 18 vjeçe e identifikuar si Romina Kaplani po trajtohet në spitalin e traumës në Tiranë ku u transportua me helikopter.
Ministria e Shëndetësisë thotë se ajo ka një frakturë të femurit të majtë me spostim dhe klavikulës, por është jashtë rrezikut për jetën, siç konfirmoi drejtori i Qendrës së Emergjencave në Spitalin e Traumës Skënder Brataj. Nga ekzaminimet që bëm deri tani, rezultuar këto lloj dëmtimesh. Presim edhe ekzaminime të tjera, ndërkohë që goca do të shtohet në nërhyrje kirurgjikale për kam. Është në kontroll plot. Jashtë rrezikut për jetën janë edhe nxënësit e tjerë që po trajtohen në spitalet e Beratit e Çorovodës. Ndërkohë në dëshminë e parë për policin, drejtuesi i mikrobuzit Astrid Hysi ka thënë se ka humbur kontrollin e mjetit, ndërsa ekspertët po verifikojnë gjendjen teknike të mjetit. Policia lokale e Beratit ndërkohë po punon për sqarimin e shkaqeve të aksidentit. Punonjësi një servisi celular është u plagos nga shpërthimi i një sasie tritoli në Tiranë. Ngjarja ndodhi në zonën e Institutit të Higjienës pranë ambasadës amerikane, kur Gentian Hoxha ishte duke punuar në tavolinë. Policia ka dyshime se ai montonte mina me telekomande, se shpërthimi ka ndodhur si pasojë e një aksidenti ose pakujdesis gjatë këtij procesi. Një sasi tritoli i shpërtheu në duar punonjësit të një servisi celularësh në Tiranë në momentin kur mendohet se po montonte një minë me telekomand. Gentian Hoxha u transportua me urgjencë në Spitalin e Traumës, ndërsa dëshmitarët që e ndihmuan thanë për Ora News se ai ka humbur gishtat e të dyja duarve dhe ka dëmtime të rënda në fytyrë. Ngjarja ndodhi pranë Institutit të Higjienës, në zonën afër ambasadës amerikane, ku rreth orës 11 dëshmitarët dëgjuan një shpërthim të fuqishëm. Duke analizuar rrethanat e ngjarjes, ku 34 vjeçari kishte mbyllur derën nga brenda, grupi hetimor ka ngritur dyshimin se ai ishte duke montuar një minë me telekomandë në çastin e shpërthimit, ku mendohet se diçka shkoi keq. Në këto ambiente ndodhej edhe pronari i dyqanit, i cili ka vetëm dëmtime të lehta, ndërsa ekspertët nuk kanë gjetur shenja tritoli në asnjë nga ambientet e këtij dyqani, përpos tavolinës së punës. Pas shpërthimit, policia ushtroi disa kontrolle në zonën e Alidemit, ku mendohet se janë larguar dhe pjesëtar të tjerë të rrjetit, që dyshohet se merrej me prodhimin dhe shitjen e minave me telekomandë. Megjithatë, mësohet se Hoxha nuk ishte skeduar më parë për ndonjë aktivitet kriminal. Policia po verifikon edhe disa pista të tjera të vendosjes me dashje të lëndës plase ose të ndonjë shpërthimi nga shkaqe të tjera që nuk kanë lidhje me eksplozivin. Luan Mara është dënuar për herë të tretë me burgim të përjetshëm nga gjykata e Beratit për ta shtuquajturën masakra e Kozarës, e cila është një ndër dosjet e vetme që i ka kaluar të 3 shkallët e gjyqësorit. Çështja është rikthyer për gjykim nga gjykata kushtetuese 2 herë për shkelje të rënda, por gjykata e Beratit i ka qëndruar vendimit për dënim me burgim të përjetshëm. Luan Mara akuzohet se ka ekzekutuar vëlla nusen e tij shtatzënsi dhe djalin 2 vjeçar.